Kuqeblut pas ditën e djeshme kanë nisur përgatitjen e tyre për sezonin e ri futbollistik. Të pranishëm kanë qenë edhe drejtuesit e klubit, administratori Gjurezi dhe drejtori sportiv Zeka, ndërkohë që trajneri Cungu, bashkë me ndihmësin e tij Maxhare Dani, kanë zhvilluar seancën e parë stërvitore me futbollistët që ka pasur në dispozicion. Nga lista që vetë stafi teknik në bashkëpunim me drejtuesit e klubit kanë bërë, të pranishëm në këtë stërvitje kanë qenë vetëm 22 futbollistë. Prej tyre, 15 janë të ekipit të parë që janë nën kontrat ende me Vllaznin. 2 vinë nga Vllaznia B, Mehmetaj dhe Lushaj, ndërsa 5 të tjerë vinë nga ekipi U19, Miloti, Rajqević, Pusi, Isufi, Brahimi. Ja lista e plotë e lojtarëve të pranishëm dje pas dite në stërvitje. Erin Selimaj, Alen Sheri, Olci Gocaj, Denis Pjeshka, Erdenis Gurishta, Antonio Marku, Florin Bardulla, Ardit Krymi, Alsit Tafili, Ambros Kapaklia, Eral Qinari, Wendy Vecaj, Ndriçim Shtubina, Denis Dyca, Arsid Kruja, Zabit Mehmetaj, Samet Lushaj, Sinisha Rajqević, Denis Miloti, Belejdi Pusi, Enes Isufi dhe Endi Ibrahimi.